Zbulohet harta e Shqipërisë së vogël në Bronx, një projekt i ndërmarrë në bashkëpunim me zyrën e kryetarit të bashkisë për çështjet e emigrantëve. Nga korrespondenti ynë, Beqir Sina nga New Yorku, njoftohemi se të martën më 9 dhjetor në Lower Manhattan në New York u mbajt ceremonia e ngritjes së flamurit shqiptar, një ndër për nder të 113 vjetorit pavarësisë së Shqipërisë. Kjo ceremoni u organizua nën kujdesin personal të kryetarit në largim Eric Adams në zyrën e bashkisë për çështjet e emigrantëve në New York, me partneritet me zotin Mark Gjonaj, si dhe me kontributin e shqiptarëve, pjesë e stafit të zyrës së kryebashkiakut, organizatori i njësive administrative pranë zyrës së komisionerit për çështjet e emigrantëve, Lidia Dobi, Orkida Harizaj. Kështu që kryetari i bashkisë së New Yorkut, Eric Adams, ka mbajtur për herë të parë një ceremoni në Bowling Green, Lower Manhattan, kësaj herë për të përkujtuar 113 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, pasi dorëzon detyrën në 1 janar 2026. Komuniteti shqiptar në New York në këtë rast vazhdoi kremtimet e festave të nëntorit edhe të martën e kaluar, më 9 dhjetor, në Bowling Green Park në Manhattan, 11 ditë pas 28 nëntorit. Ceremonia e ngritjes së flamurit shqiptar u mbajt në përkujdesjen e kryetarit në largim të bashkisë, Eric Adams, i cili nuk mori pjesë në këtë ceremoni. Moderatori i kësaj ngjarje ishte Vanessa Limani, ndërkohë të pranishëm ishin përfaqësuesja e përhershme e Shqipërisë në OKB, Suela Janina, zëvendës komisionera e zyrës së kryetarit të bashkisë për çështje ndërkombëtare, Aisata Kamara dhe Manuel Castro, komisioner i zyrës së kryetarit për çështjet e emigrantëve. Lutjen e hapjes e mbajti Imam Kukaj nga qendra islamike shqiptare në State Island. Ngjarjen që nderoi pavarësinë e Shqipërisë, trashëgiminë kulturore të shqiptarëve, një mblodhi bashkë në këtë shesh disa udhëheqës lokal të komunitetit, aktivistë të rinj e të reja, miq amerikanë, si dhe përfaqësues të kulturës shqiptare, për të promovuar lidhjet historike të miqësisë me Shtetet e Bashkuara. Ndër shqiptarët e nderuar ishin Mark Gjonaj, Fitim Shabani, Meri Camaj, Vlera Sela, të cilët u nderuan për ndikimin dhe kontributin e tyre në komunitet. Drejtuesja e kësaj ceremonie në fillim të eventit tha se kjo ishte një mundësi për të festuar identitetin kombëtar dhe rolin e rëndësishëm për shqiptarët kanë luajtur, vazhdojnë të luajnë në qendrën sociale të New York. Më pas foli Artur Piccolo, ai që me shqiptarët e Amerikës rreth 35 vjet më parë vendosën për herë të parë flamurin kuqezi pa yll në shtizën e bashkisë së New Yorkut, siguruar nga disa antikomunistë shqiptarë në New York. Artur Piccolo, i cili është president i shoqërisë Bowling Green, deklaroi se shoqëria Bowling Green është e lumtur të marrë pjesë në ngritjen e flamurit kuq e zi. Më tej përshëndetin edhe Suela Janina, ambasadore e Shqipërisë në OKB, Manuel Castro, për çështjet e emigrantëve dhe të tjerë.